Luftoni barkun e fryrë me këto dy këshilla. Janë dy këshilla, nëse I ndiqni nuk do u kushtojnë shumë, mirë po do të përmirësojnë gjendjen e barkut të fryrë. Pini ujë. Duhet të pini ujë mjaftueshëm që të largoni toksinat dhe mbetjet nga organizmi. Ujë do t'ju ndihmojë edhe për lëkurë që shkëlqen dhe për bark më të sheshtë. Shmangni kripën. Preferohet sasi më e vogël e kripës në mënyrë që të ruani lëngjet dhe ujin që keni konsumuar. Ja pra, vetëm me këto dy këshilla, ju do të luftoni barkun e fryrë.